Për shëndetje, mesazh për kryeministrin e Kosovës, zotin Albin Kurti. Fort i nderuar zoti Kurti, nderuar vlezër dhe motra shqiptar. Siç e kam shpjeguar imcisht pak ditë më parë, në lojën e sanksioneve të BE-s me Rusin, në një video në kanalin tim në YouTube me titull Nisthyrja e kockave nga Tirana në Moskë, çfarë ndodh më pesë shkurt, shtrëngohet laku ndaj Putin, kuptohet qartësisht në këtë video se sanksionet e reja që janë vendosur kundër Putinit më datë 5 shkurt nga BE dhe G7, duke vendosur çmim tavan për nën produktet e dizelit, kanë lidhje me përpjekjet e këtyre të fundit për të shtuar presionin ndaj Rusisë, por nuk synojnë kurrësi gjujzimin e saj. Pra, këto sanksione synojnë uljen e fitimeve për atë ardhurave të Moskës nga nafta dhe nën produktet e saj nga 1 miliard dollar në ditët para luftës në 680 milion dollar pas fashës së parë të sanksioneve të perëndimit dhe në të kurjen e tyre të mëtejshme në 518 milion dollar në ditë me vendosjen e sanksioneve që kanë hyrë në fuqi para 2 ditëve më datë 5 shkurt 2023. Bashkimi Evropian dhe G7 me të gjithë arsenalin e sanksioneve kundër Rusisë nuk synojnë gjyzimin e sektorit të rafinimit të naftës në Rusi, sepse ajo ka kapacitetet e jashtëzakonshme rafinimi, ndër më të mëdhejt e planetit, dhe gjyzimi total i këtij sektori do me thënë falimentimi i plot i tij, dhe kjo do të shkaktonte krizë dhe katastrofë dhe do t'i vinte flakën çmimeve të naftës në tregjet ndërkombëtare. Kësisoj, nisur nga ky fakt, tashmë i vërtetuar botërisht edhe nga arkitektja e sanksioneve ndaj Rusisë, shefja e Departamentit Amerikan të Thesarit, zonja Janet Yellen, dhe homologët e saj europian, kjo është tashmë e ditur. Këtë e ka bërë të qartë edhe generali amerikan Mark Milley, i cili ka pohuar me zë dhe me figurë në deklaratat e tij për mediat amerikane, duke thënë qartësisht dhe shpjeguar për opinionin publik mbarkombëtar pra brenda Amerikës dhe jashtë saj se sanksionet nuk kanë për synim ta rënojnë Rusinë përfundimisht, por kanë për synim vetëm ta dobësojnë atë. Dhe kjo do të thotë, vazhdon vijon generali amerikan, se Putini do të ketë mundësi në vijim të financoj luftën e ti në Ukrajin. Për këtë arsye, generali Mark Milley i ka kërkuar presidentit të Ukrajinës Volodymyr Zelensky që të mbyll dhe të gjej një mënyrë të vijoj të nis negociatat me Rusin dhe të bëj një marveshje me të në këtë moment dobësie të Putinit, sepse sanksionet nuk ndikojnë as pak në frenimin e luftës në Ukrainë, përjedhoi lufta vijon pa datë dhe pa afat. Duke u mbështetur dhe duke arsyetuar nëpërmjet këtij fakti, tashmë jo më këndvështrim, kuptojmë se nëse sanksionet e Bashkimit Evropian dhe të G7-s nuk e ndalin dot Rusinë, atëherë si mundet të ndikojnë sanksionet e Serbisë në këtë luftë? Kur Bashkimi Evropian thot Kosova duhet pranoj planin rus për Zajednicën, bashkësin e komunave serbe, sepse Serbia duhet na jap në këmbim bashkimin e saj në vendosjen e sanksioneve kundër Rusisë dhe Putinit, do me thënë që Kosova duhet të lëshoj sovranitetin e saj në këmbim të një shpërblimi apo të një shërbimi që do të na e bëj Serbia dhe për cilin BE dhe Perëndimi nuk kanë nevoj. Kjo formul është pastërtisht filoruse, sepse Bashkimi Evropian po kërkon prej Serbis diçka për të cilën as ajo, as Perëndimi nuk kanë nevoj në këtë moment, ndërsa po kërkon prej Kosovës atë që e ka kërkuar me ngulm Vladimir Putini prej shumë kohësh, që është bashkësia e komunave serbe. Dhe nëse asociacioni është një investim qartësisht rus, Moska nuk ka asnjë arsye të shqetësohet për mbështetjen britanike ndaj Kosovës për të refuzuar atë plan. Në qoftë se rusët
ja dolën që ta imponojnë zajednicën serbe në Bosnjë në Daytonin e vitit 1995 me dakordsi amerikane për të evituar një gjakderdhje në rajon, ajo po përpiqet të realizoj të njëjtën gjë sot me bashkësinë e komunave serbe. I nderuar zoti Kurti, thuaju perëndimorëve dhe BE-s se zajednica nuk ka fuqi, sepse nuk është ratifikuar në parlamentin e Serbisë, pra nuk ka fuqi të zbatuese, sepse nuk është ratifikuar në parlamentin e Serbisë dhe çdo jurist e di se kjo është një klauzol juridike që është, që e pengon qartësisht zbatimin e saj. I nderuar zoti Kurti, vendos kushte sa të duash dhe si të duash, dhe kur ti vendosësh ato kushte, mos harro kur se ne, Moska, Bashkimi Evropian dhe Perëndimi, e dim fare mirë se bashkësia e komunave serbe është piknisja e varrimit të Kosovës. Kujdes Albin, BE-ja po i kërkon Serbisë diçka për të cilën ajo nuk ka nevojë dhe po u kërkon shqiptarëve në këmbim Kosovën si plaçk lufte për të kënaqur Kremlinin, Putinin dhe Rusin. Me respekt dhe konsiderata, kreu i Partisë Shqiptare Adheu, Kreshnik Osmani,